Miratimi i vaksinës së re është mirëpritur ndërsa Britania përballet me shtimin e infeksioneve. Agjencitë rregullatore thonë se vaksina nga Universiteti Oxford AstraZeneca ka treguar efikasitet prej 70% kundër COVID-19, një shifër relativisht e lartë krahasuar me shumë vaksina për sëmundjet e tjera dhe është e sigurt për përdorim. As I've said before and I will Siç e kam thënë gjithmonë, siguria e publikut është gjithmonë e para. Comes first. Vaksina nga AstraZeneca është me përfitim për vendet në zhvillim pasi një dozë kushton $3 deri $4 dhe mund të ruhet në frigoriferë të zakonshëm. Kjo vaksinë është e mirë për vendet në zhvillim me buxhete të vogla dhe që nuk kanë pajisje të sofistikuara. Ditë më parë, disa vende perëndimore miratuan përdorimin e vaksinës nga Pfizer-BioNTech me 95% efikasitet. Vaksina kushton $20 për dozë dhe duhet të ruhet në temperaturën -70°C. Ndërkohë vazhdojnë kërkimet për regjimin optimal të dozës së vaksinës nga AstraZeneca. Në vend të fokusit tek të moshuarit dhe grupet e rrezikura, Britania ka në plan dhënien e dozës së parë për sa më shumë njerëz që të jetë mundur. Doza e dytë do të jepet 12 javë më pas për mbrojtje me afatgjat. Qeveria kërkon vaksinim në masë të gjerë. Kuptohet që njerëzit duan të vaksinohen sa më shpejt të jetë mundur, por nëse shtrohen shumë njerëz të rrezikuar në spital, të cilët nuk u vaksinuan, atëherë do të thohet se spitalet do të vazhdojnë të jenë në ndryshni. Qeveria britanike ka quajtur miratimin e vaksinës një arsye për optimizëm të lartë. We can now see. Tani mund të dalim nga pandemia, por dalja nga situata do të jetë e vështirë. Britania përballet me infeksionin e rritje nga një variant i ri i koronavirusit që mi ka thonë se është 50% më ngjitës. Shtrimet në spitale janë në nivele rekord, ndërsa pacientët trajtohen në ambulanca pasi spitalet nuk kanë më shtretër. Drejtuesve u duhet të marrin vendime të vështira se ku duhet dërguar një ambulancë dhe në çfarë radhe, shpesh me një numër të madh njerëzish që presin ambulancën, por spitali nuk ka këtë të dërgoj. Disa raste të variantit të ri të virusit janë zbuluar edhe në vendet e tjera. Shkencëtarët thonë se kjo situatë e bën edhe më urgjente shpërndarjen globale të vaksinave.